Iată ta regulă. Po, ha, mă, zemă, mbytë, mă, kalja mund që më vë kapistër. E shkolare, baba, kolare. Po, e dimë që e shkolare, po ku kam bajtur në njërë nga këto, o, më mbyti. O, babi, po është gjyqtari biri botës, vjen nga Tirana, më, do më thoj mua pasaj e kishe familje në familje fshatarë. U, jo, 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 pusho, ti mos fol, fol sa më pak më mirë, hajde. Avashti, avashti. Apo, ta shi që vura kolare në bëra qyvetarë. E në kolare. Erdi, jo. Ja, ti duke shmire, erdi. Erdi, ha. Hajde. Flokët, i kam mirë flokët, i kam mirë flokët, ore, më shi. E më mirë i ke, bukurie rralte. Po, amë, tani, më së fliqemi. E shto të rëpër? O të përsa! Ajde, ajde, ajde. Përshëndetje gjithve. Urdro, urdro, urdro. Si e? Mirë. Mirë? Abit. Mirë. Hëgën, vjetë. Mirë. Mirë. Nënën. Mirë. Baba. Abit. Mirë. Abit. Luizi, faleminderit. Mirë, mirë, faleminderit. Luizi, ato çollar. Mirë. Ato hava. Mirë, faleminderit. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Babi. Mami, babi, ky është Luizi, vjen nga Tirana, është gjyqtar. Po, ti qeni, ata takoj birin nënës. Si je? Si ke qenë? A je mirë? Nga shtëpia, motrat, vëllezërit. Po çfarë ke bërë? Mami. Mami. Ti që po e kemi djalin e shtëpisë tani, e kemi djalin e shtëpisë. Faleminderit. Ky është vllai im. Vlla. Qafrë? Mirë. Si t'ka vaj? Mirë. Ka shpja mirë? Mirë. Vjetë mirë? Mirë. Ato vlezë? Ato motra? Kishit e mirë? Mirë qafrë? Mirë. Falem derit. O t'keqër o vlo. Falem derit. Falem derit. Edhe kunata. Si jeni mirë? Mirë, falem derit edhe prindrit edhe mamane edhe babane edhe motrat edhe vetri gjithë mirë i ka. Mirë. Që shumë zotit i kam, shumë mirë i ka. Falem derit. Shumë. Hajde vlare, ulu, ulu, ulu. Avash, avash, more, avash. Kemi emocione. Hajde, urdroni, urdroni. Ulu, një jaktu, jaktu. Ulu, ulu. Hajde. Ulu. Sa më ulu, qke? Ulu. Të ullet. Të të pysin pak, nuk e ke bezdi, besoj, e? Jo, jo, pysin si të doni. Pyeti edhe ti. Si ti pys? Si që të pyetën ata? Si e, mirë, mirë, maman, baban, gjithë mirë, syqër, zotit mirë i paqë. E, të vëqëa. Po mua mamaja më ka vdekur me gjithë baban, me. Unë më në fazë. Nuk e tja. Ka gjë, nuk ka gjë. E po, gëzuar! Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, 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 ju e nësha drejken. A tu pëfësha. A tu pëfësha. Nuk e ti. Tu pëfësha, ne këte e përdorim për të keqë. Du me thënë, vdekshë shkjo, po s'ka problem, fe nuk e dje. Nuk e dje, nuk e dje. S'ka problem, s'ka problem. Falja, do më falja shumë. Nuk ka problem. A shi të pyesim në ty? Po më pyesni pa me rak. E, nuk pëzdisë. Jo, jo, fare. E, që thua ti... Gjyqtar, e? Po, gjyqtar. Gjyqtar. Kush e di sa vetë ke marrë më qafë? Unë e tro? Një, dhe një, ke marrë më qafë. O, babi, tani a i ka ardhur nga larë, ka bërë 5 orë rrugë për të ardhur këtu tani, mos e lodhë edhe ju me pyetje. Po, mirë, mirë, mirë. Po, pa tjetër, hajde gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Ja, gëzuar. Mirë që nga e dhe të paci, këmë provoje pak pilafin. E kam bërë me gjalp, e kam bërë shumë të mirë. Provoje pak, provoje. Hë të keqen. A buqe, a buqe. Buqe. Hë? Haj. Epe pak, epe pak. Bravo. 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 Në të lumë. Për haj qik mishë, mishë, mishë. Mishë aty. Pilafi aty është, mishë. O, babi, mami, po lëreni që t'haj rehata një, lëreni më se vini në siklet. Po, i vini, do vaj pat to shpirë, se këto i shanë, mami, vën shumë të mira. Zëmër, po këta nuk do anë, vetë mund do apë, se më shkojnë si në Big Brother këta, mami. Provoj pak të turshit domate, i kam bërë vetë, i kam bërë shumë të mira, i vendosim aty, i gjuaj me një qik gur, i qaj me pak thik aty, i vendosim në hudra, rrin aty, bën shumë. Provoj pak, provoj, provoj pak. Provoj, provoj. Provoj. Mami, po dërë një që taj i rehata. Jo, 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 jo. Ja, provoj të salca e kosit. E të si që salca kosit. Shte mirë, shumë e mirë. Ka bërë lëpish gishtat, e shkëllqyër. Ha, provoj, ja, mere, me piru. Mami, papi.
A mund të dilni pak në koridor sa të haj Luizi, sepse kështu po e bezdisni shumë. Shikoni sa sikletës. Ha? Po mirë. Se s'ka vaj çifti. Hajde, sa të haj edhe. Mirë, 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 tu bëfsha mirë. A ti lëm çifti. Po ha? Mos mbasi ti pilavin. Ke mishkë. Do haj, mos kini më nga fare. Shiko atë salcën e kosit. Ullit, i kam mbledhur vet. Hapi. Jan bio të keq e vllaj, jan bio vetëm ha, ushqim. E shqyqyr, zotit. E shif, mo? E shif? Po edhe gjyshtarët si ne, hakan? Po edhe gjyshtarët. Gjyshtarë, me. Gjyshtarë, si haj. Dhe ngrën e shajo. Ha, mish, more, mish. Mishin, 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 pilafja ty është. Më zanën. Kur kam shkuar për erë partë të këvjerë i unë, nga gjysë në qingjit, s'kisha torë fare. Ha, tani, qa gjyshtari është ty? Më zanën. Më shpirt. Më tuk e se po nga trojemi ne. Pse më shpirt? Ju ke thënë ti këtyre që unë nuk jam nga gjyshtar nga ata, po jam gjyshtar futboli. Se po, nuk më thaj mua këtë i sa vega ke marrë në qatë.